Hajde za neljerani, hajde. Hajde, hajde mi se kaplu zoti. O mir se ju djej, zoti bereqet ju dhosht. Na erdhën edhe picat. Ej, valla! E, zemir, zemir. Alejre, si është Ragibi, ako, pa shena ja. Kaj Ragibi, jo, po, që aty jo këllë shpije dhaj, që aty po cilët. Që ka mund? Kaj mirë me si Ragibi. Djonin, ako, jashtë anë? Eko, jashtë e koha, ne, që që qaj pi që të pore, do. Mërë zënë, mërë. Gjë që, ja, hajtë. Mërë zënë, mërë, mërë burë. Jaj. Mërë dhe? Pe prez bukën.